Avec une envie Një shudret golit Një dhe jashtë golit Loja është në përvini besipër Rezultati është 1-1 Loja po vazhdon Në sulm është të ngrënqari Out Ja një faul për Gënçarin, është një shans i mirë për të dhënë gol. Gol thuaj, a është? Tu e gjeri të gol do bëjnë të në. Ashtë gjeri gol mund t'jepet. Ja, këtu jam të tuj me. Në Bajramin. Këtu jemi të gejme të tuj. Ja, këtu i Bajramin. Jemi të tuj. Ja, dhe Gërçani. Apë një u tuj. Apë një u tuj. Apë një u tuj. Kërë ti shikoj të një, sa i vjeni në tuj, që sa shkëtë. Kaloj të mirë. The gold bieri. Oh, hajde gol, gol, gol. Mbarojti, mbarojti gol. Gol, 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 gol. Shuton. Gol. Gol, gol, gol. Portieri mbron. Çesari tani ajo, shikoj. Ora ju më shoj në fair tani. Ja, shikoj, shikoj, shikoj çfarë tani. Ja. Tani do o ta u di sa atje që të bërtitet, ja shkoj. Si bie do. Të rani ran kot deri. Jo mos i bie. Cili është djalë që i gajnë? Darja, darë. I kujtë është. Lotë mirë, ma e mbërë. Po, këni kam të gërëshajt, në sulm, jashta edhe out të gërëshajt. Ale që ati atë të kapi të dhe. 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 Gjë bëjnë të në zhjenë. O ka futbol tjetër ja ka në sa të duaj. Ka në futbol. Kaj me tera shqitë me të meni. Kaj me tera shqitë me të meni. Referi, diri ashtë. Lojës një lojtar. I cili ka njërë pa lejë. E, o rajku, rajku! E bërë? Jo. Edhe i koli, fau, e opësën. I koli, ja. E sa minuta ka kjo? Ha? Po s'ka tani. Avdije, s'ka ka? S'ka tani. Minuta e 20. Sa? Minuta e 20. O, ka e 5 minuta. Ama edhe 5 duhet të ashtoj, më nësë pak ti 5. Tu atë ashtoj? Duhet të ashtoj. Se shtonë, bërë. Jo, me si doj bërë. Më të ashtoj. Bo, bravo se këthe me kuris. A be jepi, a be ja, që duaj. No, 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 pësit. Tam ja bërë, mirë ja bërë.